Rihapja e kafeneve dhe restoranteve, si çdo biznes tjetër, u shoqërua me një sër masash anti-Covid, duke e konsideruar distancimin fizik si një nga masat më të rëndësishme të frenimit të pandemisë. Ministria e Shëndetësisë kërkon që karriget të kenë distancë 2 metër nga njëra tjetra. Një javë nga rinisja e punës në këto aktivitete, duke qarë që Inspektorati Shtetëror Shëndetësor nuk po kontrollon për zbatimin në këto biznese. Klientët në lokale janë aq afër me njëri tjetrin sa që duket sikur dëgjojnë bisedat e gjithë secilit. Pas tregjeve duket se këto ambiente janë kthyer në vendet me grumbullimin më të madh të qytetarëve. Qytetarët pohojnë se distanca nuk po ruhet dhe se klientët i shohin të ulur si më parë. Njerëzit pa nuk e ruajnë distancën. Në karrikat vazhdojnë të nafta, po që? Edhe ruhet dhe së ruhet, po më shumë nuk ruhet. Edhe që se ruhen mirë bën. Por disa prej tyre pohojnë të kundërtën, ndërsa shtojnë se qytetarët janë ndërgjegjësuar, duke mos qëndruar gjatë në përkafene. Ja, ja. Më pak se frika është, më thënë drejtë, se të unë jam dhe i moshuar, nuk kam një ptak kështu, po kam kalu pensionin. Ta hapi tashmë Shqipërinë, sepse Shqipëria është më shumë e përgatitur kundrejt virusit famkeq. Ndërkohë që duket qartë se distanca mes klientëve nuk po ruhet, ende është e paqartë se cilat konsiderohen ambiente të jashtme e cilat jo. Duket se Inspektorati Shtetëror Shëndetësor zgjedh të merret me debatet në televizione që nuk përbëjnë rrezik për koronavirusin, sesa ato në kafene ku grumbullimet duken se nuk po shmangen dot.